për të ndjekur një deklarat zotit Max Haxhia, avokatit? Po këtë detyrë kemi ne. Ne t'i paraqesim gjykatës nëpërmjet pozicionit tonë si avokat të gjithë pretendimet procedurale me argumenta dhe për të hedhur poshtë dyshimet e arsyeshme për ekzistencën e bazueshmërisë të vendimit lidhur me sekuestër. Kjo është detyra jonë dhe presim pasaj detyrën e gjykatës që është LF. A mund na shpjegoni cilit ishin provat e reja që pretendohen nga ana organi akuzatës? Nuk solli asnjë provë të re. Absolutisht asnjë provë të re. Zoti Haxhia, duke qenë se keni mbajtur një qendrim edhe për Erion Veliajn, bashkëshortin e Xozës, pavarësisht se ju deklaroni si avokati i bashkëshortës së Veliajn. Keni një koment për vendimin e sotëm të apelit që la në fuqi masën arrest në Burg? Po patjetër që kam një mendim dhe opinion pothuajse të barazvleshëm me atë sapo shpreha. Vetëm një gjë po them që zgjidhja e çështjeve me masë arresti, jo vetëm për Erion Velin, po për çdo është një absurditet që vetëm në Shqipëri ndodh. Sidomos për vepra që nuk paraqesin këtë shkallën e rrezikshmërisë dhe vetë personi nuk paraqet shkallë të lartë rrezikshmërie. Aq më tepër ja ta them unë, hajde të jap leksion tek fakulteti. Po më lër të mbaroj unë se ta jap përgjigje. Pra, nuk mund të aplikoj masa arrestit në Burg për njeriu më të votuar të Shqipërisë, 3 herë i nominuar, kryetar bashkie dhe ti thua që je person i rrezikshëm. Tash do të përgjigjem pyetjen tuaj. Personi i rrezikshëm është ai spaku zoti Haxhia. Apo atë pikërisht të kemi kundërshtuar që rrezikshmëria e personit është e lidhur me agresivitetin dhe me mundshmërinë për të kryer vepra të tjera penale. Dhe veprat të rrezikshme që kanë të bëjnë veçanërisht se veprat më të rrezikshme në kodin penal janë ato që dëmtojnë jetën dhe shëndetin sepse është pasuria më e madhe e shoqërisë për të mbrojtur jetën dhe shëndetin e individit. Kurse këto lloj veprash penale që kanë më shumë karakter administrativ dhe bazohen në ekspertet kontabël për të sjellë në aktet e tyre dhe pasqyruar dëmet efektive, këto janë vepra që nuk kanë atë shkallë rrezikshmërie. Keni filluar të merrni konsultime dhe këshilloheni me avokatin Joshua Roberts? Unë jam gjithmonë për vëzhgues është tjetër gjë, po ai nuk mund të jetë avokat në çështje për arsye se nuk e lejon ligji shqiptar mbi ushtrimin e profesionit avokatit dhe po ju garantoj që niveli avokatëve shqiptar është tej mase i lartë dhe është në kuotat e kolegëve të Bashkimit Evropian apo dhe të Oqeanit dhe mund të them që janë edhe më lartë se prokurorët edhe gjyqtarët. Zoti Haxhia, ju sa që parashikoi lënien fuqi nga gjykata Veli. Zgjedhja vetur, do? Ju sa që parashikoi lënien në fuqi. Po, personalisht po. Tani ju ka ngelur gjykata e lartë. Çfarë prisni nga gjykata e lartë? Presim të ndodhë një çudi dhe në gjykatë lartë. E natyrës? E natyrës që të pranoj kërkesën për zëvendësimin e masës së arrestit të Erion Velis. Sepse nuk konkuron asnjë nga kushtet dhe kriteret për të mbajtur në Burg një person të tillë. Zoti Haxhia, ndikuan provat e reja që solli prokuroria e posaçme në të masë sigurie në gjyqtarit? Jo, absolutisht. Është një njëjti material që ka qenë edhe në gjykatën në shkallës parë. Porosi për intimidim, kërcënime, ishin disa prej pretendimeve të spakut ndaj drejtësisë. Për çfarë bëhet fjalë? Shikoj se keni futur në këtë termin intimidim. Intimidim nuk është term procedurial. E thot spaku, por nuk është se thot spaku, nuk do të thot se thot ligji. Mi pra, intimidim nuk është term procedurial. Term procedurial është të prishësh provat. Në qoftë se përdor fjala intimidim kalon në stad tjetër që ti kanos, prish imazhin ose të bën presione, por nuk është kriter për të caktuar dhe bazuar masën e arrestit. Nuk rrezikonte të prishte provat sipas jush. Për mua, po sepse pretendohet që kur ka ardhur një institucion kaq i rëndësishëm dhe kaq serioz për të sjellë në kotat e këtij niveli të aplikimit të masës arrestit në Burg, kryetari i bashkisë pretendohet që ti ke sjellë materialin e plot. Me sa mund ndani, edhe unë kam personalisht pyetjen e fundit me neve rreth përgjimeve dhe bisedave. Me kë dhe çfarë ka diskutuar Veliaj që spak thotë se tashi, po hape kapitullin e përgjimeve, unë do të kaloj shumë përgjimet, në qoftë se është e vërtet ajo që ka ndodhur me anëtarin e gjykatës kushtetuese, për mua është një situatë skandaloze, duke filluar që nga presidenti i Republikës, nga parlamenti, nga gjykata kushtetuese, nga Këshilli i Lartë i Prokurorisë, nga Këshilli i Lartë Gjyqësor dhe nga gjithë populli do të vijë në alarm. Kur gjykata kushtetuese, nëse është e vërtetë përsëris disa herë,
vihet në përgjim, imagjinoni se si jemi ne të tjerë. Faleminderit. Gjykata kushtetuese ka për duke kryer krim. Si? Nëse antarët e gjykatës Pikërisht ky është defekti. Pikërisht ky është defekti se ja pra ky është defekti i legjislacionit që ky institucion nuk ka kontroll. Ky institucion ka kontroll nga gjykata që këta kanë të drejtën për të filluar procesin penal ndaj tyre. Faleminderit. Faj spakut në këtë rast, se ja parashikon ligji. Jo, ligji nuk e parashikon që të përgjoj këtë doj.